Mirë shikuesëruar, jemi në hapësirën e intervistës. Dje data 1 ishte festa e fëmijëve, por pati një tjetër aspekt, organizata të cilat merren me mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve kanë bërë apel, sidomos klasës politike e cila merret pikërisht me organizimin e politikave që ndihmojnë fëmijët, por jo vetëm, ka dhe struktura të tjera për të hedhur syt nga kjo kategori dhe për të hartuar politikat e duhura për ta. Për këtë dhe të tjera çështje do të flasim ditën e sotme, ka kënaqësinë kem në studio të ftuar Altina Zije, drejtori të CRA-s Shqipëri. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit shumë fjalën tuaj. Atëherë, në fakt e nisim me një kronik vetëm pak minuta më parë, një gest human që shpëtoi nga shiu, nga dbora, nga dielli, le të themi nga kushtet e vështira dy fëmijë të vegjël në Lezhë. Para se futemi tek. Ishte se ndoqë detaj interesant, ëh? Ndoqja është një detaj vërtet shumë interesant dhe duhet falendëruar shoqëria, komuniteti ku jetojmë që më së fundi kanë kuptuar që kur kemi raste ekstreme të varfërisë, të pamundësisë së njerëzve, nuk duhet të jetë thjesht t'i drejtojmë syt nga shteti apo nga politika, aq më shumë, por përkundrazi duhet të jemi të gjithë së bashku që të gjejmë një zgjidhje. Dhe rasti i Lezhës, unë po mendoja sa mirë do të ishte sikur dikush, qoftë një organizatë, qoftë një institucion, të kujtohej për këtë komunitet dhe pse jo në presidenti i Republikës që jep këto medaljet në fakt, domethënë, të jepte një medalje këtij komuniteti sepse këto janë raste që duhem vlerësuar. Për tek kësaj ne kemi festuar 1 qershorin dhe ka qenë një ditë shumë e bukur, jo thjesht sepse shoqëria civile doli dhe marshoi, ka qenë marshimi mendoj unë, domethënë, marshimi i parë që ne organizojmë në gjithë këto 27 vjet. Dhe për te qëllimeve, dhe do thosha pjesë zyrtare, ne deshëm në thonjëzat ja vidhnim ditën politikanëve. Sepse në fakt të paktën 5 dhe një 6... Për te vëmëndjes, po, ka dhe një aspekt ironike gjithë kjo gjoja, më thënë, dhe dalim pasat e problematikat. Ishim mësuar në fakt, dhe thosha 5-6 vitet e fundit, që politikanët ja vidhin festën fëmijëve, sepse dilnin dhe sigurisht bëjnë ato aktivitetet ku është më shumë marrë, le themi, PR i tyre, është spini se sa është në fakt e vërteta që fëmijët në Shqipëri kanë probleme. Ne jemi mbledhur thuajse 30 organizata shoqërie civile, nga më të mëdha deri te më të voglat, me idenë që kjo është një ditë feste për fëmijët dhe ne duhet të festojmë, por për te festës është një ditë që ne duhet të dalim dhe ta bëjmë zërin ton, ta ngrem zërin ton, të shkojmë në derë të politikanëve, në derë të institucioneve, dhe t'u themi atyre që shiko, nuk është botë arrosë për shumë fëmijë, por është një botë plot me probleme, dhe fëmijët në Shqipëri, për te i do thosha festave, ka nevoj për vëmëndje, ka nevoj që në fakt politika, përfundimisht i gjej zgjidhje problemeve të fëmijëve. Në këtë aspekt, ne simbolikisht, dhe këtu duhet falenderoj në fakt, e para policinë e shtetit, ka qenë një sjellje, do thosha, e jashtëzakonshme profesionale e policisë së shtetit. Ata kanë bërë të mundur bllokimin e bulevardit në moment të kyçe, dhe pa diskutim kuvendi i Shqipërisë, qeverinë dhe Bashkinë e Tiranës, sepse në mënyrë simbolike kërkesat, 6 kërkesa kryesore të shoqërisë civile, që janë 6 probleme të mëdha të jetës së fëmijëve në Shqipëri, ne ja dorëzuam në mënyrë simbolike një zyrtari të këtyre institucioneve. Ndërkohë që në fakt në mënyrë do thosha të bom, mbase ka dhe një shpegim, por zyra presidenti Republikës preferoj të mos e hapte derën për shoqërinë civile. Ishe një ngjarje, dhe thosha, pak e papritur, por unë e kuptoj që presidenti mbase është në fund mandatit të ti dhe përfundimisht do në të regonte që nuk i është bërë vëndje për fëmijët, sepse thash, ishe e argumentuar për neve që zyra presidenti Republikës nuk hapi derën për të pritur një dokument zyrtar të publikut, në fund të ditës ne jemi të gjithë qytetarë të thjeshtë të këtij vendi dhe ne duam të drejtohemi presidentit. Kështu ishte pak, do thosha, më thënë, vërtet, ne nuk u ndjem mirë. Dhe përfundimisht, më thënë, ti kuptojnë që zyra e presidentit, në qoftë se nuk është hapur për qytetarët e thjeshtë, nuk është hapur për as për fëmijët në këtë aspekt. Në fakt, zoti Aziza, ju drejtori një institucion mjaft i rëndësishëm, i cili është promotor dhe i mëshon fort mbrojtjes së të drejtave të fëmijëve, dhe pjesën e rëndësishme që ka me fëmijët. Misioni i këtij institucioni që u drejtoni, në çfarë masë është i plotësuar deri diku në pritshmërinë që keni pasur që bre fillimit? Pra sa janë reflektuar dhe sa janë rregulluar të drejtat e fëmijëve? Është një pyetje shumë e bukur, faleminderit që ma bëre, sepse në fakt CRA-ja bën 20 vjeç këtë vit. Në fakt festa jonë është diku midis datës 13 dhe 18 qershor. Mirë, po për shkak të zgjedhjeve vendosëm që mos e bëjmë festën tani, thamë po e shtym 20 vjetorin, po e bëjmë nga shtatori, kur edhe njëkohësisht e themi ka mbaruar kjo zëllamahia e zgjedhjeve. Shiko,
Cërcaja është krijuar, do thosha, një moment kyçur drejt fëmijëve në Shqipëri. Ne kemi qenë një grup individësh të dedikuar për drejtë njeriut, dhe mbaj mend në vitin 97 kemi qenë pjesë e asaj kohe Komitetit Shqiptar të Helsingës, një organizatë tepër e njohur dhe dedikuar për drejtë njeriut. Dhe menduam në fakt që duke mos patur një grup specifik që mersh me drejtë e fëmijëve, kishte ardhur koha ta bënim këtë gjë. Unë mendoj që faktikisht aty ku jemi neve sot me të drejtat e fëmijëve është falë ndër të tjera edhe kontributit të CRCA-s. Ajo çfarë shikojmë neve me shqetësim dhe duhet ta themi, dhe unë mendoj që ky është momenti ta themi, është fakti që fëmijët në Shqipëri kanë ende të drejtën e tyre për arsimin të pagarantuar. Fëmijët në Shqipëri vazhdojnë të jenë ende viktima të dhunës, të gjitha formave, përfshi dhe dhunën seksuale. Dhe ne shikojmë që autoritetet janë ende shumë larg krijimit të mekanizmave dhe njëkohësisht shërbimeve që ti ndihmojnë këta fëmijë. Ne jemi, Shqipëria ka 100.000 fëmijë të varfër. Fëmijë të cilët shkojnë ulen në bankat e shkollës pa ngrëmbuk. A do thotë që kemi ende probleme tepër të rënda për sa i përket të drejtave të fëmijëve. Dhe në këtë aspekt do thotë që marshimi ynë ishte një marshim për drejtat e fëmijëve, është një marshim që neve seriozisht i bëjmë thirrje klasës politike, të gjithë atyre deputetëve të rinj dhe pa diskutim partia politike që ka ikur koha kur qytetarët mund të mashtroshin lehtë, ka ikur koha kur qytetarët shikonin, do thosha, si të ishin zotë politikanët tanë. Politikanët janë aty që t'i shërbejnë fëmijëve, t'i shërbejnë interesave qytetarëve, t'i shërbejnë interesave të këtyre prindërve që shpesh i dërgojnë fëmijët e tyre pa bukë në shkollë. Dhe në këtë aspekt do thotë që thirrja ime është më tepër seriozitet nga ana e klasës politike për sa i përket zgjidhjes përfundimtare të problemeve që kanë fëmijët në Shqipëri. Ka një sistem mjaft të rëndësishëm dhe të trumbetuar elektronik, alo 116. Pra si është fluksi i telefonatave, sa të ndërgjeshëm janë fëmijët për të kërkuar ndihmë tek alo 116 dhe cilat problematika hasën dhe dominojnë më së shumti? Alo 116 tani që shoh festoi 8 vjetorin e vet. Sepse në fakt hapja kemi shumë festa në fakt. Domethënë hapja zyrtare e linjës është data 1 qershor, jo zyrtare ka nisur në fakt që në fillim të vitit 2009. Shiko, alo ka është një shërbim kombëtar telefonie falas për të gjithë fëmijën. Dhe në këtë aspekt, po të shikojmë volumin të dhënave, janë mbi 600.000 fëmijë anëmbash Shqipërisë që kanë qenë në kontakt me alo 116, pra është një volum tepër i madh i telefonatave, dhe nga ana tjetër janë mbi 15.000 raste të fëmijëve që kanë marrë shërbime të dedikuara dhe që në mënyrë të suksesshme u është zgjidhur problematika. Në këtë aspekt do thosha që dhe po të shikojmë përsëri ato problematike që ne trajtojmë. Alo jeton fal fondeve private. Që do thotë fal UNICEF-it dhe fal kompanive celulare dhe telefonisë fikse, të cilat mbështesin alo 116, bëhet i mundur që çdo fëmijë në Shqipëri të marrë një shërbim falas. Do të thotë ti e merr telefonin, edhe un po të dua sigurisht. Marr telefonin alo 116 sepse ky është numri dhe un marr falas një shërbim që në fakt në gjithë botën kushton. Dhe në këtë aspekt, fakti që qeveria shqiptare ende nuk e ka dhënë zgjidhje financimit të këtyre shërbimeve që janë të jashtëzakonshme për ndihmuar fëmijët në momentet më të rënda të jetës së tyre, atë tregon në fakt se sa e pavëmendshme është vërtet politika, institucionet në Shqipëri për problemet e vërteta të fëmijëve. Problematika cilat janë më së shumti që problematika kryesore për sa përket ALO-s është dhuna dhe bulizmi. Më thënë, ajo që keni vërreneve një loj... Në tërsi, jo specifike, familja po familje, shkollë, shoqëri, janë... Të dyja. Shiko, një gjë që është vje tretë të dhënat e ALO-s, si mos këtë vit, është fakti që kemi një lëvizje drejt bulizmit. Më thënë, të dhënat e dhunës ndërmjet vetë fëmijëve, pra fëmijë me fëmijë, përbëjnë një ndër volumin kryesore të telefonatë të fëmijëve. Nga ana tjetër, do të shikojmë janë telefonata që kanë të bëjnë me lypsinë e fëmijëve. Një numër tepër i lartë i telefonatës, mos në zonën e, le themi, Tiranë, Elbasan, Durrës, janë raste ku qytetarët, mos qytetarët, raportojnë kanë një fëmijë, është i pashoqëruar, është duke fjetur në rrugë, është poshtë urës apo në mjedise publike që lypin. Dhe nga ana tjetër janë marrëdhëniet konfliktuale midis prindërve dhe fëmijëve. Do thonë janë marrëdhënie tepër të rënda ndonjëherë, ku fëmijët në raste specifike kanë kërkuar ndihmën e policisë nëpërmjet alo 116-s, sepse kuptohet që ata e shikojnë veten shumë më të, le themi, më të rehatuar për të marrë telefon 116-111, sesa të marrin telefon policin direkt që jo detyrimisht është trajtuar. Pra fituar një lloj kredibiliteti. Pa diskutim. Do thonë janë, alo ka 8 vjet pune të jashtëzakonshme për fëmijët dhe ne mendojmë që është një ndër shërbimet më të suksesshme për mbrojtjen e fëmijëve në Shqipëri. Në fakt ju e përmendët pak zoti Azizaj, po çështja dhe problematika e fëmijëve të rrugëve është vjen që tjetë akoma pavarësisht se politikat kanë qenë kundër, madje edhe për ti
hequr, ndoshta edhe me dhunë në thonjza, por ende nuk e kemi arritur këtë. Si mund të zgjidhet në kuptim, ose të pak të minimizohet, sepse janë shumë të? Unë mendoj që për te dëshirës së mirë që ne kemi që të gjithë që mos shikojmë asnjë fëmijë në rrugë, për te dëshirës së mirë që ne kemi që asnjë fëmijë të mos jetë i dhunuar, ne kemi nevojë që në fakt të kemi një plan kombëtar masash për eliminimin e dhunës ndaj fëmijëve një, dhe pa diskutim pjesë e saj duhet të jetë eliminimi i shfrytëzimit të fëmijëve, sepse vetë shfrytëzimi është dhunë ndaj fëmijëve. Dhe ky plan kombëtar masash duhet të jetë një plan i shoqëruar me buxhet. Në aspektin legislativ, unë jam krenar të them që CRCA-ja ka qenë organizata që ka kërkuar dhe pa diskutim, falë mbështesë deputetëve që janë pjesë e kakusit për drejtë e fëmijëve në kuvend, ne kemi arritu që kodi penal të ndëshkoj këdo që shqyzon fëmijët. Por ama që shikojmë në shqetësim është fakti që pavarësisht denoncimeve në prokurinë e përgjithshme apo në prokurinë e rrethëve të rasteve të shqyzimit të fëmijëve, ne nuk kemi shikuar deri tani një rast prokurori që këtë shkuar, le themi, zgjidhjes nga fillimi deri në fund. Ne nuk kemi shikuar një gjykatës të rësisht pavarur që të ketë dënuar njerëz që shfrytëzojnë fëmijët dhe nuk ka rëndësi nëse ti je prindi atij fëmijë apo je një injor apo një panjohur. Ligji është njësoj për të gjithë, do thotë momentin që një fëmijë shfrytëzohet, atëherë ai, ndonë ky person shfrytëzon fëmijën, duhet pa diskutim të dënohet. Ajo që duhet të ndodh dhe që unë e shikoj me shqetësim, prandaj them që ka nevojë për masa financiare, është fakti që shumë familje në fakt nuk kanë me çfarë të jetojnë. Dhe duke mos patur ku të jetojnë, ata dalin me fëmijët e tyre për të lypur dhe jo detyrimisht është rasti shfrytëzimit të fëmijëve, sepse një nën që jeton, le themi, në tent, do e mbajë fëmijën vetë. Pa diskutim, pra është detyra e sidomos e bashkive që këtyre familjeve jo thjesht t'i japë atë 40.000 lekë, le themi, që i është ndihma ekonomike, por përkundrazi do të shikoj çfarë, le themi, a ka një strehim të mundshëm për këta fëmijë dhe për këta prindër, a ka një mundësi punësimi, a ka një mundësi, le themi, formimi profesional, i cili në shumë raste duhet të ofrohet falas për ta, në mënyrë që t'i heqim përfundimisht njerëzit që janë të varfër, t'i heqim nga varfëria. Pra shikojmë që ka masa të pjetshme, por asnjëherë do thosha masa të kombinuara që përfundimisht në këtë vend njerëzit të varfër mos i lëmë të vdesin të varfër. Zoti Azizaj, më shumë edhe për publikun që po na ndjek, si adresohet konkretisht një çështje nga institucioni që ju drejtoni, pavarësisht kategorisë së ankesës që ka? Ka disa mënyra se si ne trajtojmë, do thosha, ankesat që na vijnë. Do thonë, në shumicën e rasteve pa diskutim, do thosha, ajo që është zemra e CRCA-s është niveli politik. Pra, do thonë, ne punojmë shumë afër me parlamentin, me qeverinë, me bashkitë, sepse ne mendojmë që vetëm institucionet që kanë për detyrë njëtën kohë bashkë me detyrën kam, le themi, dhe përgjegjësin për të zgjidhur problemet e fëmijëve. Ne kemi disa programe në fakt, të cilat adresojnë ndër, do thosha, problematikat më kryesore. Rastin konkret kemi një program tepër interesant që mbështet fëmijët rom, dhe së bashku me, do thosha, me bashkitë dhe me Ministrinë e Arsimit, kemi arritur që çështjen e regjistrimit të fëmijëve rom në kopshte, në shkolla, ta kthemi një prioritet kombëtar. Dhe janë mbi 1000 ca fëmijë regjistruar në kopshte dhe në shkolla për gjatë periudhës, do thosha, një periudhe 3-vjeçare. Ne kemi edhe një zyrë ligjore që ofron shërbime falas për fëmijët, sidomos ato që ne i quajmë raste strategjike të le themi mbrojtjes së fëmijëve, ku ne ankohemi pranë gjykatave, sidomos le themi në rastet siç mund të jetë gjykata e Tiranës apo dhe gjykata kushtetuese në disa raste, kur ne kërkojmë në mënyrë specifike adresimin e një shkeli të drejtave të fëmijëve. Dhe një njëjtën gjë e bëjmë edhe në rastin konkret, sidomos me fëmijët rom apo dhe me të rinj që janë në grupe vulnerabël tek Komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi apo pranë avokatit të popullit. Nga ana tjetër sigurisht që ka, do thosha, edhe mira zgjidhje të tjera. Një pjesë e madhe ankesave që ne marrim janë për ndihmën ekonomike dhe automatikisht ne aty pasaj do thosha punojmë goxha afër me shërbimin social shtetëror, me administratën e shërbimit social shtetëror, me bashkitë, në mënyrë që të gjejmë një zgjidhje e cila është ligjore e para, por dhe e dyta është e qëndrueshme për ndihmuar të gjitha ata fëmijët dhe familje që janë në kushte të vështira. Pra deri diku në pjesën më dërmuese ka qenë një sukses shumë bashkëpunimi me institucionet shtetërore. Pa diskutim në ato raste që u keni adresuar. Unë do thosha që bashkëpunimi me institucionet shtetërore, më thënë, CRCA është një organizat avokacie. Më thënë, ne bëjmë, flasim në emër të fëmijëve, flasim në emër të rinjve, pa diskutim. Dhe do thosha që falë luftës që ne bëjmë si organizat, për dhe seriozitetit, unë mendoj që ne kemi vërtet, kemi arritur që me institucionet jemi sa në opozit, sepse ne jemi organizat pavarur në fund fare, mos harojmë këtë gjë, por nga ana tjetër të kemi edhe një dialog
të qëndrushëm dhe pozitiv, sepse në faktin institucionet kanë kuptuar që shoqëria civile në fund të ditës sjell problemet më të rënda që shoqëria ka dhe të këto probleme ka nevojë për të adresuar. Dhe unë mendoj që vërtet kemi një bashkëpunim shumë të mirë me institucionet shqiptare. Duke nisur, më thënë thash, unë vetë jam gjithmonë prirem të identifikoj ato institucionet që janë vërtet pozitive dhe në këtë aspekt duhet të them policia e shtetit për neve është një ndër institucionet më serioze me të cilat ne kemi punuar dhe pa diskutim Ministria e Mikqenies, Ministria e Arsimit dhe një sër institucionesh në varësi të tyre, po dhe bashki njëkohësisht. Bashki e Korçës, Bashki e Tiranës, Bashki e Elbasanit apo dhe shumë bashki të tjera ku ne kemi arritur që të vërtet të sjellim një ndryshim në jetën e fëmijëve. Në fakt zoti Aziza dhe diçka tjetër duke qenë se jemi minutat e fundit, është problem institucional apo shoqëror shqiptar kjo problematik ka që theksuar sidomos tek fëmijët? Jo, unë do thosha që një pjesë e mirë e jona nuk din, një pjesë e mirë jona nuk duan. Unë gjithmonë jam munduar ta them në intervista të tjera, kur nuk bëhet fjalë për fëmijën tënd, shumë shumë leta injorosh çështjen. Ne kemi patur një rast, në fakt nuk i haroj askujt, po ka qenë një zyrtar publik dhe i kishim kërkuar për vite të tëra të bënte diçka për sa përket dhunës ndaj fëmijëve. Derisa në një moment pati një ngjarje ndaj fëmijës së vet ky zyrtar publik dhe vetëm atëherë u ndërgjegjësua që çka dhuna ndaj fëmijëve që nga në fakt e prekshme, që nga reale dhe nuk ishte çërcaj që trillonte dhunën ndaj fëmijëve. Thash, më thënë, në atë moment ne kemi pasur një moment do thosha që vërtet kemi kuptuar që shikoj se zyrtarët publik nuk duan ndonjëherë që të veprojnë për fëmijë. Në këtë aspekt unë besoj që lufta jonë është ndërgjegjësimi i vazhdueshëm, po dhe presioni ndaj çdo zyrtari publik që nuk duhet kujtohet për fëmijët kur i vjen, le të themi, problemi te pragu i derës së vet, por duhet kujtohet, në duhet mendoj që çdo fëmijë ta trajtoj siç është fëmia vetë, çdo i ri në fakt ta trajtoj siç do të ishte, le të themi, adoleshenti i familjes së tij, domethënë vetëm kështu mund të zgjidhen problemet e fëmijëve të tjerë në Shqipëri. Zoti Aziza, unë ju falenderoj për zemërsisht, e kënaqësi dhe sigurisht mesazhi është shumë i rëndësishëm në fakt. Faleminderit.